Përshëndetje shikues të nderuar të televizionit publik. Jeni me konceptin editorial Studio e Hapur me publicistin, njohësin e çështjeve politike, njëherësh profesorin universitar Mohamet Mavraj. Mohamet, faleminderit që keni ardhur. Respekt, faleminderit për ftesën. Ne do të flasim për qeverinë e re, siç e dim, për më shumë se 4 muaj pas përfundimit të zgjedhjeve, u arrit marrëveshja për koalicion mes lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike. Për këtë dje ka shkruar edhe Euronews. Merr fund bllokimi politik, arrihet marrëveshja pas për koalicion. Pas shumë takimeve të zhvilluara, këta muaj Vetëvendosje dhe Lidhja Demokratike e Kosovës rënë dakord edhe për ndarjen e ekzekutivit. Vetëvendosje e kraut të majt dhe LDK e qendrës së gjatë dole në krye të zgjedhjeve parlamentare të tetorit. Vetëvendosje dhe LDK fituan 29 dhe 28 vende nga 120 gjithsej. Ata do të qeverisin me formacione më të vogla në mënyrë që të marrin shumicën e kërkuar prej 61 deputetëve. Zgjedhjet e parakohshme në tetor u mbajtën pas dorëheqjes së kryeministrit të atëhershëm Ramush Haradinaj, e cila ndodhi pasi ai u thirr nga prokuroria speciale në Hag. Qeveria e re e dal nga ky koalicion do t'i nënshtrohet miratimit parlamentar sot, duke filluar nga ora 11. Marrëveshja u arrit një ditë para skadimit të afatit 2 javor të vendosur nga presidenti Hashim Thaçi dhe pas vizitave të profilit të lartë si përfaqësuesi i lartë i BE-s, Josip Borrell dhe i dërguari i posaçëm special i SBA-s, ambasadori Richard Grenell. Sipas marrëveshjes që u nënshkrua dje, qeveria e re e Kosovës e udhëhequr nga lëvizja Vetëvendosje dhe LDK do t'i kemë 15 ministri, 2 zëvendës ministra dhe 33 zëvendës kryeministra, 2 zëvendës kryeministra dhe 33 zëvendës ministra. Ndërkaq, kryetari i Kuvendit të Kosovës do t'i takojë Lidhjes Demokratike të Kosovës. Ne tani do të kalojmë në edicionin që do të flasim ekskluzivisht për këtë temë, sa i përket të seancës konstituive të Kuvendit të Kosovës. Ne atje kemi edhe 3 ekipe. Ne do të fillojmë këtu menjëherë me publicistin Mavraj. Ju keni qenë edhe shok, edhe koleg i zotrit Kurti. Sa mund të thoni shkurt një profil të shkurt të Kurtit në kohën e atëhershme? Profili Albinit në kohën e atëhershme është bukur i ndryshëm nga ky i tanishmi, sidomos shumë i ndryshëm nga ky i 4 muajve të fundit. Ne kemi treguar shpesh për bashkëpunimet tona gjithë kolegëve tjerë, jo vetëm Albinit, për periudhën e vitit 1997-98 edhe fillim vitit të 99. Në atë kohë ai ka qenë tek ne njëri nga anëtarët e Këshillit Organizativ të protestave, një nga të 9-të, 5 studentë dhe 4 profesor. Njëkohësisht ka qenë edhe anëtar drejtues i Komisionit për Informim në kuadër të Unionit të Studentëve, gjithësisht lëvizjes studentore të asaj kohe. Ai tek ne ka ardhur me përvojën zero, sikurse kanë ardhur me përvojë zero, pothuajse gjithë veprimtarë tjerë të rinj, student të asaj kohe, por e di që mësonte më së shpejti nga gjithë tjerët. Mësonte më së shpejti edhe në praktik, mësonte pak më shpejt edhe në teori. Dhe më thëmë që për 2-3 muaj, 3-4 muaj, i veç ishte figur në vete i identifikueshëm, jo vetëm me pamje, po edhe me koncept, njëkohësisht antar i mirë i ekipit, bashkëpunues. Ka pas disa shenja e indikacione të cilat i shfaq sot, herë pas here, por në përgjithësi, tek ne, më të thëmë përgjithësi, ka qenë një antar shumë i mirë, edhe shok shumë i mirë, korrekt, edhe kursimtar, sigurisht. Ne tani do të kalojmë linjën të kolegu Gjergj Filipajt, i cili është në kuvend, i cili do të na informojë me më shumë detaje se çfarë po ndodh atje. Përshëndetje Shqiponia, po lajmërohemi nga hapësira këtu përpara Kuvendit të Kosovës, ku ka një interesim të madh të njerëzve, kalimtarëve të zakonshëm, por edhe të tjerëve të cilët janë afruar këtu të hapësirat në hyrje të Kuvendit të Kosovës për të parë ardhin e deputetëve. Më parë ishte edhe një grup i studentëve të organizatave të ndryshme studentore të UP-s dhe shkollave të tjera, të cilët vazhdimisht disa herë kanë dalur përpara Kuvendit për të protestuar për mos krijimin e institucioneve, mos arritjen e marrëveshjes, pra për mos nisjen në kohë të themelimit të institucioneve. Ata dolën, biseduan, i shprehen brengat e tyre përpara mediave dhe shihet plus që ka një
them ashtu interesim të madhe për mediat në të dy anët e hyrjes së kuvendit tu pas meje, por edhe në anën tjetër ku ka mjaft interesim për të raportuar mbi seancën e orës 11 të kuvendit Kosovës, kur edhe pritet të votohet kabineti qeveritar i mandatarit Albin Kurti, kryetarit të lidhjes vetëvendosjes, dhe e gjitha kjo pas ditës së djeshme, kur edhe dy partitë e mëdha që kanë dalë nga zgjedhjet e 6 tetorit, Lidhja Demokratike e Kosovës dhe Lëvizja Vetëvendosje, kanë arrit marrëveshjen për krijimin e institucioneve, dhe tani linja për ju. Gjergj, faleminderit për që gjitha këto informacione që i dhatë për shikuesit tanë. Ne tani do të rikthehemi me zotrin Mavraj. Zotrin Mavraj, ju thatë se zotri Kurti ka mësuar më shumë se të tjerët, ka qenë edhe shok edhe kursimtar, por ka pas indikacione të herpashershme të cilat shfaqen edhe tani. Për më shumë detaje, cilat mund të jenë ato indikacione që dikush nuk mund ta njeh nga afër siç e njehni ju? Po flas në fushën e tij, cilën ai ka qenë përgjegjës, do të thonë individualizimi i punës, i çështjeve, cilat ai i merr, po tek ne nuk ka qenë shef, nuk ka qenë as zëvendës shef, po ka qenë një nga anëtarët, por ata që kanë qenë formalisht kryetar, ose kryetar shqiptar organizativ, ose kryetar kuvendi, ose kështu me radhë, nuk janë sjellë si tillë, aty jemi sjellë gjithë si shok, sepse situata ka qenë e tillë, momenti kritik në cilin ka qenë Kosova, ta ka imponuar dhe sjelljen kolegiale, do të thonë pjesë e barabartë e ekipit. Nuk ka pas shefa, ka pas të parë mesin e të barabartëve. Shefat kanë dalë pas luftës. Kemi parë guximin tuaj në kohë të protestave, kemi parë edhe zotri Kurtin. Si shpjegoni rritjen e tij në politik? Tani do dalim te pjekuria politike. Të thonë drejtën, Albini është vënu shumë, nëse marrim parasysh bagazhin tiparët që i ka pas si njëri, po dhe përvojën që ndërkohë ka kriju, qoftë me faktorët e brendshëm, qoftë me faktorët e jashtëm, ku ai ka shëtit shumë në atë kohë, jo vetëm ai, po 2-3 anëtarë tjerë tonë, përveç një. Dhe eksperiencat që i ka kalu pastaj në burg, me njëherë vitet e para pas luftës, është dashur më shpejt tjetë pjesë e qeverisë, qoftë si pjesë, qoftë si drejtues i qeverisë. Tani jemi vitin 2020 vite. Rallë gjanë lider studentëve që vonohen 20 vite para në pushtet. Ku mendoni se është problemi? Po pakte mënyra ju familiarizu shumë me protestat, cilat i vazhdoj 7-18 vite mbas luftës, shpesh plotësisht pa nevojshme, shpesh shumë të nevojshme, të cilat i kom përkra, veçanërisht ato në periudhën e ardhjes së Pakos së Atisarit, edhe sot jam i dhënë me atë Pako, përmbajtjet që i ka ajo Pako. Po mendoj se kurse është vonë, në fundit, ky është rasti që ai ta dëshmoj veten, ti tregoj vlerat e tij, tregoj edhe karakterin e tij, po pozicioni tani është krejtësisht i dallueshëm. S'ka të bëjmë kurrë me demonstrata, me protesta, me dhjegush, molotov e kështu me radhë, po me drejtimin e vendit, pozicion burrstetasi, i cili kërkon sigurisht krejtësisht sjellje tjera, qasje tjetër, temperament tjetër, një tjetër temp, po edhe njerëzillak më shumë njerëzit, sepse ai s'do të jetë kryeministër vetëm i një partije, po kryeministri i Republikës Kosovës, dhe kompetencë të cilën nuk e ka, po mund të arrijë, sepse unë ju thash, ky mëson shpejt në detyrë. Ju thatë që është vënuar, e pam edhe në aspektin të them në thojza dhe rritën në politik, por kemi parë indikacione të cilat nuk kanë treguar shumë pjekuri politike, pavarësisht sa mëson shpejt dhe sa njeri i zgjuar dhe i mençur mund të jetë. Është normale, jo vetëm ai, edhe shumë tjerë kanë treguar momente caktume, gjeste që japin të kuptosh për papjekuri politike, po me kalimin e kohës, në përvojën e reje, sigurisht që do të mëson më shumë dhe do të jetë sigurisht edhe më tolerant me faktorë tjerë, sepse
rrethonat në cilat vepron Kosova, do të kërkojnë konsenzus, do të kërkojnë bashkëpunim, do të kërkojnë bashkëpërgjegjësi, sidomos bashkëpërgjegjësi dhe për të është shumë e rëndësishme bashkëpërgjegjësia. Nëse marrim parasysh situatat e vështira në cilat do të ballafaqohet Kosova, jo për fajet e të kalumve, për fajet e të ardhshme, po për shkak të pozicionit politik, momentit geopolitik në cilin gjendet Kosova, por edhe geostrategjive tjera të cilat sigurisht që do ta bëjnë shumë kënd, thoj shumë parime, pa dëshirën e tij ose me dëshirën e tij. Këto subjekte për 4 muaj janë vonuar, si themi, që të dakordohen, të merren vesh me njëri tjetrin, të arrijnë një qeveri për cilën pritet që të votohet sot, që të mbledhet seanca në orën 11. Çfarë do të thotë kjo mesazhe përmes videolingjeve, kritika përmes rrjeteve sociale, a mund të presim një qeveri stabile, një qeveri e cila do të çojë proceset deri në fund, apo një zhgënjim që qytetarët nuk e presin? Shiko, këto videomesazhet dhe këto trikat për cilat na tash po flasim, mbyllen dhe përfundojnë në shkojnë harres prej ditës sotme. Nëse po flasim për këtë periudhën 4 muajore, kjo ka pas të bëjë vetëm ndërmjet 2 partnerëve potenciale, vetëvendosjes edhe lidhjes demokratike të Kosovës, ka qenë mënyra qysh ata e kanë trajtuar njëri tjetrin, për mua ka qenë mënyrë jo bashkë korrekte nga secila anë. Dhe tjetës, nëse e kanë seriozisht, bashkëqeverisjen duhet t'i qasën ndryshe njëri tjetrit. Dhe shpesh kanë lënë të kuptohet sikur më shumë po bëjnë strategji që të arrihet mosmarrveshja, kanë lënë të kuptohet shpesh sikur është ashtu. Po ky rast nuk duhej humbur. Ky rast nuk duhej humbur sidomos për Albinin, për vetëvendosjen, sepse Lidhja Demokratike e Kosovës edhe ashtu ka 30 vite që është skena politike të Kosovës dhe në përjashtim shtynë 2 viteve të kësaj qeverisjes në largim nuk ka qenë pushtet. 28 vite spaku e ke Lidhjen Demokratike faktor kryesor në skenën politike të Kosovës. Gjithashtu edhe vetëvendosjen, por me stazh më të vogël politik, ndërsa me qeverisje zero. Kur jemi të qeverisja zero, kemi parë që zotri Mustafa sa ishte në qeveri dhe zotri Kurti në opozit. Po thuaj se asnjë ligj nuk ka kaluar pa incidente, pa gaz lëcjells, pa fyri dhe pa padi. A do të presim që këto padi të mos shqyrtohen pasi që tash këta 2 partnerë janë në bashkëqeverisje dhe të gjitha do të mbesin në të kaluarën? Mendoj se të gjitha, 100%, do t'i takojnë të kaluarës. Vetë fakti që i përmende këto incidentet Isa Mustafës si kryeministre, të Albin Kurtit si parlamentar, si deputet, si kryetar i lëvizjes vetëvendosje, t'jep të kuptosh se sa shpejt të i kalon dallimet ekstreme, pozicionet ekstreme të partnerëve kur ata duan që të qeverisin. Ato momentet cilat ti po i përshkruan, faktikisht kanë qenë momente trishtuese për imazhin e Kosovës. Jo vetëm për Isa Mustafa, nëse për Albin, nëse për atë tjetrin, dhe siç e dini ato tema për cilat është protestuar kanë kaluar pothuajse të gjitha. Çështja kryesore dikur u bë çështja e kufirit me malin e zi. Ky kryeministri në largim ka qenë kundërshtar i madh i saj, pastaj u bë kryeministër dhe në nënshkroi të njëjtën, në mënyrë kategorike të njëjtën. Po kështu edhe këta tani që po vinë pushtet, do t'jenë në situata në cilat do t'u imponohet, ose do të shtiren sikur po ju imponohet që të nënshkruajnë gjërat cilat i kanë kundërshtuar ndoshta të rjetën. Pasi që jemi mësuar të shohim këso lloj skenash, presim që të kemi reflektime më ndryshe. Ne tani do të lidhemi drejt për drejt me kolegun ton, Besian Bejen, i cili është në Kuvendin e Kosovës, për të parë sa ka zhvillime. Besian, tinja për ju. Po përshëndetje nga hymja e prapë në Kuvendit, ku në fakt tashmë kanë filluar të vinë edhe zyrtarët e Lidhjes Demokratike të Kosovës. Në mesin e deputetëve të drejtues të cilët tashmë kanë hyrë në Kuvend janë edhe emra të cilët po përfolen në media si ministra, është Ljomir Abdigjiku, i cili është raportuar se do ta udhëheq Ministrinë e Transportit. Nga kjo hymje pra kanë hyrë edhe
Besian Mustafa, i cili pritet të jetë ministri i bujqësisë. Nuk e dim nëse ka arritur ende lideri i lëvizjes së vendosjes dhe kandidati për kryeministër Albin Kurti. Kjo pasi që deputetët të cilët vinë nga minoritetet kanë paralajmëruar se do ta kenë një takim me Albin Kurtin pikërisht për të folur për çështjen e ndarjes së ministrive, pasi e dimë edhe mbrëmë është raportuar që deputetët nga radhët e minoriteteve kanë kërkuar që ta kenë një post shtesë në qeverinë e Albin Kurtit. Kjo ende nuk është e konfirmuar, por ajo që mund të themi është që lideri i vetëvendosjes pritet ta zhvillojë një takim para fillimit të seancës me deputetët që vinë nga radhët e minoriteteve. Ne jemi këtu në hyrjen e prapme të kuvendit, pasi nuk na lejohet që të jemi brenda dhe sapo të kemi ndonjë prononcim zyrtar nga deputet apo zyrtar tjerë të dy partive të cilat pritet që sot ta formojnë qeverinë, do ta kërkojmë lidhjen sërish. Besian për gjitha këto informacione, ne do të lidhemi sërish zotri Mavraj. Si që potencoj edhe kolegu Besiani, pritet një takim mes minoriteteve. A besoni që minoritetet do t'jenë në kategorik që qeveria të kaloj sot në kuvend, pasi që dje pam që një pjesëtar i 6 lusit u largua? Është bë modë që dikush që ka vetëm një deputet kërkoj jo një, po 2-3 më shumë ministri, nëse vota ati është kyçe, kritike. Po unë nuk pres do një rezistencë karakteristike nga këto minoritete, për shkak se drejtat e tyre përplotësohen mjaftueshëm edhe në kuadrat e kësaj përbërje që ka qeveria, po nuk ka vetëm ministri, postet ministra ka edhe postet zëdhës ministra, drejtor dhe kështu me radhë mund të gjejnë një zgjedhje. Po nëse eventualisht vijen deri tek ky moment, unë besoj që do të gjendet dhe një vot që e përplotëson numrin e 61 vota, këta i kanë 57 vetë, u duhen vetëm 4, dhe të kaloj kjo qeveri, nuk kemi nevojë që ta çojmë vendin përsëri në zgjedhje të reja, për shkak se rezultati i ardhshëm nuk dallon shumë, mund dallon vetëm tek i pari, sigurisht, po jo në përmasa dramatike dhe është një humbje e madhe, shumë e madhe, e panevojshme, krejtësisht e panevojshme, e kohës, e mundit edhe e bllokimit vetë Kosovës, pa marrë këtu në Bullgari edhe shpenzimet enorme për përgatitjen e zgjedhjeve, shpenzimet mëdha që po bëhen qoftë për kur po kemi zgjedhje të jashtëzakonshme nëpër komuna ose në nivel qendror. Ne tani do të kalojmë linjën te kolegja Artiona. Presim edhe pak që më falni që të kalojmë linjën te kolegja Artiona Matoshi derisa regjia na bën me dije dhe do të rikthehemi te kjo çështje. Dje kryeministra e Serbisë Ana Brnabić tha se Serbia i ka ndarë 125 milionë euro për projekte në Kosovë dhe se janë kundër formimit të qeverisë së re, sa i përket ata i kanë fituar 10 vende në kuvendin e Kosovës. Si komentohet kjo pasi që ne jemi shtet? Jo, nuk janë. Serbia nuk është kundër formimit të qeverisë së re. Ashtu e ka potencuar jo? Jo, nuk do ta votojnë me gjas, kanë thënë disa deputet që ishin në takim me ta, sepse ata i bie që ta refuzojnë vetveten se kanë dy ministri në këtë përbërje qeveritore, s'ka asnjë logjik. Po këta bëjnë poza, bëjnë trika, gjithmonë kështu kanë bën 2014 sa herë që ju ka dhënë rasti pe butallakut shqiptarëve tonë. Ata jenë mundu me paraqit veten si gjoja të rëndësishëm. Kësaj radhe kanë thënë edhe diçka që i ka ranuar për 2 ditë, sepse kanë thënë pa neves as që krijohet qeveria e Kosovës, duke llogaritur në opsionin e qeverisë në minorancë. Dhe kjo me marrëveshjen e djeshme veç ka marrë fond kur e kuptuan që ka marrëveshje ndërmjet forcave shqiptare, atëherë morën atë pozicion, ne nuk e pengojmë qeverinë, por nuk e votojmë qeverinë. Në fundit nuk ka edhe shumë peshë. Por nuk u dash mja vëllon 2 ministri, pa nevojë. Për të rikthyer te unifikimi dhe te çështja se si do duhet reflektonte aspektin politik në Kosovë, ne tani do të lidhemi me kolegen Artiona Matoshi, e cila gjendet në hollin e kuvendit të Kosovës.
Atëherë shqiponin, faleminderit për linjën, përshëndetje për juve në studio dhe gjithë shikuesit e televizionit publik të Kosovës. Ne jemi këtu në sallën ku do të mbahet seanca e Kuvendit të Kosovës, ku pritet të votohet kabineti i ri qeveritar, pas arritjes së marrëveshjes për koalicion mes Lëvizjes Vetëvendosje dhe Lidhjes Demokratike të Kosovës. Atëherë në ora 11 pra pritet të fillojë seanca ku do të votohet qeveria e prirë nga Albin Kurti, i cili do të votohet si kryeministër, ndërkaq tashmë janë ndarë edhe pozitat tjera mes të dy partive si zëvendës kryeministrat, ashtu edhe ministrat, ku LDK do të ketë zëvendës kryeministrin e parë dhe Vetëvendosje do të ketë zëvendës kryeministrin tjetër, ndërkaq ministrit, të cilat pritet të jenë 15, do të ndahen proporcionalisht mes të dy subjekteve. 6 do t'i ketë Lëvizja Vetëvendosje dhe 6 do t'i ketë Lidhja Demokratike e Kosovës, ndërkaq 3 të tjera do t'ju takojnë minoriteteve, pra listës serbe e cila përfaqëson minoritetin serb dhe 2 pritet t'ju takojnë minoriteteve të tjera pakis, pra jo serbe. Ndërkaq bëjmë të ditur që Glau Konjufca, i cili në seancën konstituive të Kuvendit u zgjodh kryetari i parlamentit, nuk do ta mbajë më këtë post pas marrëveshjes me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe ndërkaq ai do të emërohet, pritet faktikisht të emërohet si ministër i jashtëm i Republikës së Kosovës, e postin e tij të kryeparlamentarit pritet ta zë nënkryetaria e LDK-s, e cila ishte kandidate për kryeministre në zgjedhjet e 6 shtetorit, Vjosa Osmani. Ndërkaq bëjmë të ditur që partitë tashmë opozitare, PDK, AK, deri më tash kanë deklaruar edhe zyrtarisht se nuk do ta votojnë qeverinë Kurti, ndërkaq nisma socialdemokrate nuk është deklaruar saktësisht nëse do ta votoj apo jo, pra që është në koalicion me Aleancën Kosova e Re, dhe gjithashtu edhe pse pas takimit me Kurtin, zyrtarët pra të listës serbe thanë që nuk do ta pengojnë formimin e qeverisë dhe se i kanë edhe ata kushtet e veta, pritet që as këta të mos e votojnë qeverinë pas urdhrave të dhënë nga Beogradi zyrtar. Ndërkaq, por bëjmë të ditur që edhe pa votën e tyre, qeveria Kurti, nëse pra votohet nga e gjithë LDK-ja që tashmë kanë arritur koalicion dhe minoritetet tjera jo serbe, i kanë numrat e duhur pra për formimin e qeverisë së re që duhen 61 vota. Atëherë ne do presim këtu të shohim nëse seanca do të fillojë me kohë dhe më pas do të shohim nëse kjo qeveri që pritet të votohet do t'i marrë numrat e nevojshëm dhe cilë do t'jenë saktësisht ministrat dhe ministret e reja të Republikës së Kosovës. Atëherë shqipojnë, ne kaq kemi njëherë për njëherë nga Kuvendi i Kosovës dhe gjithçka do të kemi direkt në RTK dhe do të jemi të informuar gjatë gjithë kohës. Artion, faleminderit për të gjitha këto informacione. Kolegja jonë Artion Amatoshi dhe Valmira Saraçi, tërë kohën, tërë këta muaj kanë qenë në rrjedhë dhe duke përcjellur procesin se si kanë shkuar edhe të themi bisedimet mes këtyre dy partnerëve të cilët pritet që sot ta formojnë qeverinë. U potencua edhe nga Artiona qëndrimi i zyrtarëve serb. Të mbetëm te çështja e ministrive që thatë se nuk është dashur që japin ministri shtesë. Si do duhet spektri politik që të unifikohej një herë për gjithmonë, t'i le inatet me një anë dhe të kemi një qeveri stabile, një qeveri e cila nuk do të varej nga kushtëzimet e pakicës serbe? Problemi është fundamental këtu, për t'i shmangë gjitha këto, por edhe këto grindjet që pëzgjasin me mujë ndërmjet forca politike, mund të marrin fund me ndryshimin e kushtetutës. Ligjet ne që kemi në fuqi, që ofë ligjin e këtërar, këto kushtetutën që prashe këto formimin e qeverisë e Kosovës, e imponon pa tjetër negociatën e gjatë, shpesh edhe partnerizimin e kundërshtarëve ekstrem, si që në tani Lidhja Demokratike e Kosovës edhe Vetëvendosja. Duhet me ndryshu ligjin, duhet me përshtat një ligj që edhe i përshtatën mentalitetit tonë, po edhe që i eviton krejt metat që u panë për gjithë këto vite me cilat ne bëjmë qeveri. Kjo është pak a shumë i ngjashëm edhe me kornizën kushtetuese, kornizën kushtetuese të Kosovës. Kemi pasu blokadash edhe
në fund vitit 2001, që kanë zgjatë deri me 28 shkurt, nëse zgaboj, në vitit 2002, atëherë kur PDK-ja nuk e voton të rrugohen për president dhe rrugohen nuk lejonte që këta të PDK-s të marrin qeverinë në udhëheqje, derisa u gjet zgjidhja me Berem Rexhepin tash i ndjerë kështu me radhë. Kjo praktikë ka vazhdu në vitin 2014 ka qenë më dramatikja për shkak të paqartësive kushtetuese, ligjore kështu me radhë. Këta që sot po zgjidhen me akën e nismen e rrethuan PDK-n në atë kohë dhe pastaj humbën disa muaj me për zhbllokim të situatës nëpërmjet gjykatës kushtetuese. Pra duhet me thjeshtësu ligjin, duhet me ndryshu, të ketë një fitues të qartë dhe të ketë një opozitë të qartë. Mund të marrim modelin britanik, mund të marrim modelin e Zvicrës, ata kanë konkordën 2-2-2-1, 7 ministri, hiç më shumë të e Zvicrë ka vetëm 7 ministri, ose ndonjë ligj tjetër të parafërt. Po gjithsesi që i eviton gjithë këto tmeta që ne i kemi pas këto. Tani jemi në situatë Kosovën e kanë projektu si shtet multietnik, shtu siç është sot, dhe në një shtet multietnik, kushdo mundet me ngrit një çështje, sidomos kur ta nxan momentin kritik, ditën e vështirë, një minoritar të kurzon i dhan ministri për një votë. Kështu me radhë, pra duhet me ndryshu ligjin dhe me përshtat normat cilat janë të përshtatshme për neve, për mentalitetin tonë, që e thjeshtëson formimin e qeverisë, po edhe që i qartëson dorëheqjet ose rrëzimet e qeverive. Ne patëm paqartësi edhe për dorëheqjen e Ramushit, sepse një palë e interpretojnë si fond i punës, jo vetëm detyrës, por edhe i punës ti në qeverisë, merr pra rrogën ditë më shkon në shtëpi. Një palë kanë pretendu disi ndryshe dhe pavarësisht dorëheqjes ai është edhe sot në detyrë. Kemi shumë paqartësi, duhet me thjeshtësu ligjin, me ndryshu krejtësisht, për të mos thonë se kjo kushtetutë ka nevojë të ndryshohet shumë pikpamje. Ajo nuk ndryshohet lehtë dhe nëse kjo qeveri që po vjen do ta ndryshonte kushtetutën, për të cilën fare nuk besoj, do të bënte historinë e vet. A mendoni se ka njerëz të përgatitur dhe të guximshëm që të bëhen gjëra të mëdha? Po ka shumë tema të hapura, çështja e kushtetutës, kishmi lëvizje dhe ishtrat e tjerë në varr. Ka shumë tema të hapura, jemi pak të vonum, më shumë se sa që i kemi ne rrethonat këtu. Kemi humbur shumë kohë, ka tema që janë të pambyllura, janë temat me Evropën, janë temat me Serbinë. Dhe në fundit jemi prapa asaj magjisë blokadave të Bashkimit Evropian ndaj Kosovës, por në përgjithësi profili geopolitik dhe geostrategjik është shumë i disfavorshëm për Kosovën aktualisht. Ne folëm për tema të mëdha. Tema kyçe e cila e pret Kosovën është dialogu me Serbinë, pastaj gjykata speciale, pastaj rishikimi i vijave kufitare e tema të tjera. A besoni që këto parti, pasi që s'kan mund të arrijnë marrëveshje për më shumë se 4 muaj mes vete, mund të arrijnë marrëveshje me një kundërshtar historik? Siç është Serbia. Marrëveshje e cila është proklamuar kur kanë qenë opozitë. Sepse ne e dim që tani e tutje po ndryshojnë gjërat. Serbia nuk është e motivuar fare për marrëveshje, më shumë është e trimëruar që të mbaj këtë tempo që e ka dhe të fluturoj më shpejt drejt Rusisë se sa drejt perëndimit dhe vlerave perëndimore. Ata kanë shumë të qartë deri në vitin 2030 as që do të ketë ndonjë antarësim të ri në Bashkimin Evropian, përfshi vetë Serbinë dhe këto bëshllëqe, këto dobësi që i ka tregu këto vite Bashkimi Evropian, po pak edhe ndryshimi i politikës në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, është ndryshim i ndjeshëm, nuk është i vogël. E trimbrojnë Serbinë që të mos bëjë marrëveshje fare me Kosovën, por që të jetë edhe më shumë destruktive se sa që ka qenë deri më tani. Në anën tjetër, Kosovës nuk i lejohet as një lëvizje e lirë qytetarëve, thjesht lëvizje e lirë qytetarëve, asgjë tjetër, vetëm lëvizje njerëzve, pa arritjen e marrëveshjes me Serbinë, cilën ata në fakt nuk
e etiketojnë kështu si mos zgjidhje e problemit Kosovës me Serbinë, po kapën fusha tjera. Komisionerët thonë Kosova i ka plotësuar gjitha kriteret dhe ato bukur moti. Del ndonjë kryetar shteti atje si ky francez ose disa elemente politike në Holandë kështu me radhë, që flasin për mosplotësimin e kritereve, retorika tjera, të cilat janë thjesht të paqëndrueshme, sepse në fundit nuk po bëhet fjalë për antarësimin e Kosovës në BE, nuk po bëhet fjalë as për dhënien e kandidaturës së Kosovës për Bashkimin Evropian, po thjesht për lëvizje të lirë të njerëzve. Sa njerëzve, cilë njerëzve, s'janë as 2 milion njerëz. Gjithë dhe bashkë më në lëshu në Berlin, smerët vesh që ka risi në Berlin, do është ta mendoj që ditë pazarit, ikon ose në Paris, ose në një qytet tjetër. E në anën tjetër kanë qindra miliona qytetarë, që tashti edhe Ukrainese, edhe Bielorusise, edhe Kolumbise, edhe s'di se kuj nuk i kanë dhënë liberalizim të vizave, shqiptarëve të Kosovës, të vetmit në Evropë, nuk e gëzojnë këtë drejtë dhe vazhdojnë të torturohen për kot, për një vizë, për kot, thjesht për kot. Ndërka që apresim një opozitë të fortë e cila do të ndihmonte edhe pozitës që të shtyhen proceset përpara, një pozitë, jo shembull i pozitës së kaluar me gaze Molotov, por me fakte e argumente. Ja, gaze Molotov të këta nuk pritet, kanë tjetër pjeguri, kanë tjetër përvojë. Partia Demokratike ka qenë 7 vite në opozitë, derisa ka marrë drejtimin vetë dhe si fituesi i parë, atëherë Hashim Thaçi. Dhe nuk e besoj, s'kisha dash kurrë me pas, me besu që Partia Demokratike nisma aleanca për adhurimin e Kosovës i përdoren të njëjtat metoda që këta i kanë përdorur atkohë, sepse e din gjithë se ku na qojnë. Edhe këta në kosh që nuk e din, këta sot që po vinë në pushtet, në kosh që nuk e din që s'kanë bo aq mirë dhe aq hajër për Kosovën, këta nuk e pres në asnjë mënyrë. Opozitë fort mund të bëjnë opozitë fort, po përpara se të bëjnë opozitë fort në këtë periudhën e parë të qeverisjes, ata duhet gradualisht i kthehen vetvetes, është koha që në qetësi i kthehen vetvetes, të bëjnë korrigjimet brenda partive të tyre, të bëjnë reformimet e mundshme brenda partive të tyre, të mos kërkojnë zgjedhje të shpejta, të mos intrigojnë për zgjedhje të shpejta, po të përgatisin njerëz të vetë për qeverisje më të mirë, mandatin e ardhshëm, mas 3 apo 4 vite nëse kjo qeveri është e afta që i deri në fund. Pasi që të dalim se a është aftë apo jo, ne mund të sqarojmë për opinionin se zotri Kurti para banesës së tij ka dhënë një deklaratë për media duke thënë se po niset që ta formojë qeverinë. A mund të presim që kjo qeveri e cila është me bindje që të formohet sot mund të çojë proceset deri në fund siç ishi duke i potencuar dhe një opozitë e fortë të ndihmojë që të kalohet ky mandat, supozojmë 4 vjeçar, dhe të mos ndodhë sikur me qeverinë Haradinaj dhe Mustafa? Besoj që kjo përbërje që po vjen nuk është pa pjekuri. Ka pjekuri minimale në fakt, mjaftueshme për t'i kuptu proceset ku është dhe t'i shtyj përpara. Po numri i problemeve është aq i madh këtu me pru Trumpin, Barack Obama, këndush, do të kishte mjaft vështirësi, sidomos në raport me Bashkimin Evropian. Sepse, siç e dini, duke qenë i top Bashkimi Evropian, Serbia po përfiton shumë në terren politik dhe po sillet si destruktive. Dhe gjithashtu po e fuqizon gjithnjë më shumë me vetë faret e Bashkimit Evropian, Rusinë, dhe Rusinë e ki të përfshijmë pothuajse në çdo shtet dhe pothuajse në çdo fushë. Sidomos shihni në fushën e medias sa shpejt ndërpërton propaganda e tyre, po shihni edhe parlamentet e botës, ndoshta edhe parlamentin tonë, ku sa shpejt dëpërtojnë itetet tyre për destruktivitet. Po sot, për shembull, një zyrtar rus që reagoi kundër amerikanëve për zgjidhje të shpejta me Serbinë. Natyrisht që reagon. Pse? Sepse Rusisë nuk i konvenon zgjidhja e çështjes së Kosovës, nuk i konvenon arritja e marrëveshjes së Serbisë me Kosovën,
sepse atëherë do të ishte fundi i qëndrimit rus këto në Serbi dhe në rajon. Dhe kjo është dera e fundit, pothuajse dera e fundit, ku ata kanë trupa njerëz sikur në shtëpinë e vet, ose edhe spioj të cilët në fundit po e spionojnë edhe vetë Serbinë. Ne jemi duke parë live shtimin e numrit të madh të gazetarëve dhe të mediave që janë duke dashur që ta përcjellin seancën, por ende nuk kanë ardhur deputet që të zënë vendet e tyre dhe kanë ardhur vetëm ambasadorët e vendeve të Kuintit. Disa deputet për të cilët nuk janë në sallë. Ne tani, sa mund të themi, sa ka qenë dëshpëruese për qytetarët kjo zvarritje për 4 muaj dhe sa është inkurajuese që ta shohin qeverinë Kurti, sa do të bëjë ndryshimin e premtuar gjatë fushatës? Kompanjes të lodhën nervash, kot, pa arsye gjatë 4 muaj. Këta e proklamun atëherë për 72 orë arritjen e marrëveshjes, në fakt këtë marrëveshje që kanë sot kanë mujtë me arrit për 7 minuta, 72 orë, se s'pat të një risinë, një zbulim. S'ka qenë kalkulim politik? Nuk e di, nuk e kuptoj, po e di që janë 4 muaj të humbun kot. Një muaj do të shkonin për procedura, ne i dim që shkojnë këto në Kosovë, kanë mujtë me thjeshtu ma shpejt, dhe tani të ishim dikun afër 100 ditësh të qeverisë. Dikun afër 100 ditësh të qeverisë, që t'i shohim ku, si mund funksionoj ky ekip, ky binom, tani i ri në skenën politike të Kosovës. Njerëz janë frustruar për shumë arsye, kanë pas probleme tjera, hiç pa u shfaq ky problemi i qeverisë re, po kanë prit shumë, ata që kanë prit shumë janë zhgënjur, ka një topitje, ka një thyrje, ka një zhgënjim edhe në LDK-n, edhe në vetëvendosjen. Ka edhe pendim sepse kanë prit shumë, disa kanë votu në eufori, disa kanë votu me inat, me emocion shumë të fort. Ata që kanë votu me bindje, ata kanë qenë më të qetë dhe unë kom pa komente tyne, kanë qenë breslansë shumë prej atyne komenteve, që thonë, kem prit 20 vite, kem prit 10 vite, 12 vite, po presim edhe një muaj, 2-3 më shumë, e tjera. Po tani, ajo shpresoj që për sot i takon të kalumës, dhe fillohet në barën. Me të vërtet kemi humbë pa nevojë. Kësaj radhe veçanërisht ka qenë tepër pa nevojë humbja kësaj kohe. Cila sipas jush është sfida që e pret qeverinë e re që po sa të formohet, edhe pse i kanë humbur kaq muaj dhe kaq kohë. Detyra e parë e zotërit Kurti si kryeministër. Dihet që përgjegjësitë janë të mëdha, por cilën do ta veçanit jo si publicist dhe si njohës i mirë i çështjeve politike në vend? Do drejtën këto vite kem pas mjaft periudhë për fshi dhe këto tani, ku hiç pas qeveri jeta ka funksionu normalisht, pothuajse në gjitha fushat. Tani është shfaq vetëm çështja e buxhetit për vitin 2020, po nuk ka një vetëm sfidë parë. Ky që është sfida e parë, s'ka shumë, janë shumë 20-30 tema për një herë që vinë, edhe që janë akumulu. Po ata që presin më shumë të janë të papunët. Dhe aty një kanë ba premtime shumë serioze, shumë të mëdha, sikurse edhe herat e kalume që ka pas premtime pikërisht nga LDK-ja dhe nga Partia Demokratike e Kosovës më vonë, po tani premtimet e vetëvendosjes kanë qenë më jurse për shumë prej tyre, dhe ata presin thjesht punësim. Ndalja e largimit të rive, e cila nuk është e lehtë edhe sikur vërtet i punëson të Kurti. Përse? Sepse edhe Kroacia, që është antar i Bashkimit Evropian, ballafaqohet seriozisht me ikjen e trive nga Kroacia, pavarësisht atij standardi që e ka për veten e vet, GDP-n që e ka të lakmueshme, sidomos për rajonin e ish Jugosllavisë, kulturën që ata e manifestojnë, një farë lloj barazie të shanseve që e manifestojnë gjithashtu në jetën e tyre politike, kulturore, kështu me radhë, edhe kjo qeveri do të ballafaqohet sigurisht me këto sfida, pavarësisht edhe nëse ju krijon kushte me largimin e shumë trimeve, jo pse janë zhgënjime, ose janë gjithmonë në zhgënim, po për shkak se kanë prit më shumë, sigurisht që ka dozë zhgënjimi, po edhe ka dozë shpresë për jetë më të mirë atje ku paguhen më mirë. Dhe siç e dini, shikoni tash absurdin. Nuk po na japin liberalizim viza, por po na marrin lulin e rinisë. Shetrit, 10 mira presin për të shku dhe për ju japin
viza punës, sidomos Gjermania, ndërsa tjerëve vit kuqe. Kur jemi të kjo çështje, zotri Kurti gjithmonë ka proklamuar ndryshim dhe ndryshime rrënjësore, ndryshime të mëdha. Disa her pas here përfaqësues të partisë të tij kanë premtuar edhe ndryshime radikale. Si i shihni këto ndryshime dhe a do të ndodhin, pasi që ne kemi parë një herë me 12 ministri, pastaj me 15, një herë me krye parlamentare, pastaj me ndrimin e pozitave, që të mos harrojmë desha ta potencojë edhe çështjen e faktit kur është përmendur edhe emri i profesorit Blerim Reka që të jetë pjesë e qeverisë, sidomos e udhëheqës së dikasterit të Ministrisë së Punëve të Jashtme, dhe tani ajo ka dalur në harres. A presim edhe gjëra të tjera të ndodhin kështu? Nëse nisemi prej asaj thënie stereotipe, se qysh është dita shije mëngjesin, dita mira për e që shihet mëngjes, këto janë shenja që çojnë në drejtim që po thu, po s'ka parti që vjen për shtet pa premtuar ndryshime. Pa premtuar ndryshime për të mirë. Për ta ndryshuar ndryshime dhe ta bëjmë. Është normale. Ky profesori Blerim Reka, që po e përmendur, në shpresoj shumë të jetë pjesë e qeverisë, mos jenë vetëm fjalë merkes që ju ndryshu pozicionin nga ministri i jashtëm e ministrit të integrimit, të shohim deri në fund. Mos po e shpresoj ta shoh aty. Unë kam shumë respekt për këta, ka qenë mentor im në doktoraturën që kam në Tiranë, i temës tim, disertacionit tim. Po e kam njohur përpara, qysh si gazetar, pastaj si profesor, si diplomat i Maqedonisë. Besoj në vlerat e tij. Në fakt, ky është favoriti im në krejt këtë përbërje qeveritare, Blerim Reka, sepse e njoh dhe i besoj, e di. Këta tjetë kam më pak njohuri, po nga perceptimet që unë i kam për disa për tyne, shpresoj që do të bëhe ministrat mirë, ndonë se me përvoj zero në qeverisje, zero, thjesht zero. S'kanë fare përvojnë këto. Do njeri në qeverisje komunale, kështu në radhë. E di që jenë ndryshu shumë fjale, e di që jenë ndryshu, po thuj se të gjitha aparimet, e di që po i lëviz veni ati, e di që po premtohet që ky se abdërheqje kurës kthehemi kur para mrapa, pastaj të nesër po i abdërheqje se përkrajmë kur këto, pastaj po përkraj, e dim, po i shohim, déjà vu. Gjëra që i kemi pa edhe më përpara në skenën politike të Kosovës, njerëzit habiten kur vijnë nga vendosja, sepse ka dhënë fjalë të forta, të mëdha, parime, kështu me radhë. Po s'kam se më habit, sepse këtu jenë sjellje normale në skenën tonë që 30 vite. Zotri Mavre, kam mbetur edhe 1 minutë nga siç është paraportimi i seancës dhe ne tani do të lidhemi me kolegen Artiana Matoshi, e cila do të na informojë më në detaje se çfarë po ndodh atje. Artian, linja për ju. Po, Shqiponja, atëherë kur kam mbetur shumë pak minuta deri në fillimin e seancës ku pritet të votohet qeveria e re, ka nisur të vinë edhe deputetët tashmë të betuar të Kuvendit të Kosovës. Deri më tash janë regjistruar disa nga deputetët e Lidhjes Demokratike të Kosovës, ndërkaq nuk janë parë të hyjnë brenda në sallë ende deputetë subjekteve të tjera këtu, të cilët kanë marrë mandatin si ligjvënësit e rinj të legjislaturës së 7, ndërkaq kujtojmë se tashmë kanë arritur edhe disa nga ambasadorët e Kuintit, të cilët do të marrin pjesë në këtë seancë, e cila pritet ta nxjerrë qeverinë e re në krye me Albin Kurtin si kryeministër i ri i Republikës së Kosovës. Natyrisht pas marrëveshjes dhe lidhjes së koalicionit me Lidhjen Demokratike të Kosovës, pas disa muajsh negociata, të cilët dje gjatë ditës arritën marrëveshjen finale, të cilët do të udhëheqin bashkë qeverinë e re, ndërkaq kanë lënë pezull diskutimet për postin e presidentit, post ky i cili stagnoi për një kohë pakës, do të thotë bisedimet mes këtyre dy subjekteve, pasi atë e kërkonte me dojë mos Lidhja Demokratike e Kosovës që ta ketë zotimin e vetëvendosjes se presidenti do të jetë i propozuar nga ta. Megjithatë, pas arritjes së marrëveshjes dhe ndrimit të kryeparlamentarit, atëherë ka mbetur që posti i presidentit të diskutohet tek
kur presidentit aktual t'i skadoj mandatit, ku ka mbetur edhe diçka një vit e gjysmë kur do të zgjidhet presidenti i ri i vendit, ndërkaq kujtojmë që ende shumë pak deputet kanë ardhur, tashmë ka nisur të vinë edhe disa deputet të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, dal nga dal po hyjnë shumë nga deputetët, tashmë po e bëjnë regjistrimin dhe kujtojmë që nga seanca konstituive e 26 dhjetorit, kjo është seanca e parë që deputetët e legjislaturës së 7 po e mbajnë. Bëjmë të ditur edhe një fakt që interesimi i mediave është jashtëzakonisht i madh dhe ka media edhe nga rajoni dhe pak a shumë e kemi të kufizuar lirinë e lëvizjes për shkak të numrit shumë të madh të gazetarëve dhe kamermanëve që po e përcjellin nga afër këtë seancë. Shqiponi një herë për një herë kaq kemi këtu nga kuvendi dhe pas pak pritet të fillojë seanca, natyrisht që gjithçka mund të ndiqni live në RTK. Faleminderit Artiana për të gjitha këto informacione. Ne pas kohë do të lidhemi me kolegët tanë, pasi që kemi 3 ekipe për rreth kuvendit dhe brenda që të shohim se çfarë po ndodh realisht atje. Artiana potencoi faktin e çështjes së presidentit, ku edhe kjo ka qenë siç e kanë potencuar liderët e vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike të Kosovës, njëra nga pengesat për krijimin e koalicionit të deri tanishëm. Si vlerësohet kjo pasi që gjithmonë këto dy subjekte janë thirrur që presidenti të jetë apolitik, e deri më tani ka qenë divergjencë e madhe mes kësaj. Shiko, kjo çështja e presidentit është çështje krejtësisht e shpifur, si arsye që dëvënohemi 3-4 muaj për formimin e një qeverie dhe prapë kthehemi në pikën fillestare. Kjo marrëveshje nuk është fare e reheqin ato që janë ditë gjatë fushatës elektorale, pra para votimeve. Dhe aty jemi, vetëvendosja, kryeministrinë, lidhja demokratike, udhëheqjen e parlamentit edhe resort tjerë varësisht prej fuqisë politike që e kanë. Përse është e shpifur çështja e presidentit? Është e shpifur për shkak se të dy partë dinë që nuk është e mjaftueshme marrëveshja ndërmjet vetëvendosjes dhe lidhjes demokratike të Kosovës. Arsyet janë kushtetuese. Sepse me këtë kushtetutë në 2 raunde votimesh, kërkohet prania, veç prania fizike e 80 deputetëve së paku në sallë. Dhe këto 2 subjekte nuk i kanë 80 deputetë, edhe bashkë me krejt to pakica dhe krejt listën serbe, që i vjen se kërkohet marrëveshje e zgjeruar prej subjekteve të tjera. A Partisë Demokratike, a Aleancës, a nuk e di se kuj, po marrëveshje që siguron praninë fizike të paktën 2 raunde të 80 deputetëve. Këtu është çështja, të dy partë e dinë. Të dy partë kanë pas një rit mjaftueshme kushtetuese për këtë fakt dhe është shtyr deri këtu dhe prapë mbetet e paqartë. Mbetet e paqartë sepse kërkohen 80 vota 2 raunde, 80 deputet fizik aty, në raundën e 3 61 vota, në raundën e 3 do të kalonte, sepse kalon me aq vota sa kalon sot nëse kalon qeveria. Po janë pengesë 2 raunde votimesh. Prandaj them që është çështje krejtësisht e panevojshme, edhe hapja e saj tani. Në një parë pikpamja është logjike sepse do të shfaqet si pengesë që është vitin e ardhshëm, kur i përfundon mandati Thaqit. Po çka po zgjidh nga perspektiva e sotme? Kurrë. Është tema e kotë, sepse edhe në vitin e ardhshëm do të kërkohet marrëveshje me subjekte tjera për qëndrim në sallë, jo për votë, vetëm me qëndru në sallë derisa kalon edhe raundi i dytë, pastaj në tretin e kalojnë vetë me 61 votë. Regjia bën me dije se ne tani kemi në linjë të drejt për drejt kolegun Besian Beha, i cili gjendet në hymjen kryesore të kuvendit të Kosovës. Besian, linja për ju për të parë se çfarë po ndodh atje dhe a janë duke arritur të gjithë deputetët që sot të formohet qeveria e re?
Ashtu siç e thatë, ne gjendemi këtu në hymnin qendrore të kuvendit, ku në fakt tashmë ka arritur koha ku seanca do duhet të fillonte pra në orën 11. Ardhjet kryesisht kanë qenë nga vendet e Quintit, nga kjo hyrje pra ka hyrë shefja e BE-s Natalia Apostolova, ambasadori amerikan Philip Cosnet, po ashtu edhe ambasadori i Britanisë këtu në vendin ton Abbott. Nga hymja qendrore e kuvendit ka ardhur edhe kryetari i PD-s Akim Veliu, i cili është përmendur si ministër i mundshëm i punëve të brendshme. Pavarësisht insistimit tonë që të marrim një prononcim nga ai, nuk ka planuar të flasë. Nga kjo hymje pra ka pasur edhe deputet të vetëvendosjes, të cilët gjithashtu kanë ardhur, por që nuk kanë planuar të përgjigjen, duke thënë se çdo gjë në këtë seancë do të shkojë sipas rregullores së punës së kuvendit. Në kuvend kanë arritur edhe deputetët e listës serbe, ne ende nuk e kemi një konfirmim nëse ata do të marrin pjesë në seancë, por që janë në objektin e kuvendit. Kujtojmë se pikërisht lista serbe pas një vizite dje në Beograd kanë bërë të ditur se nuk do ta përkrajnë qeverinë e Albin Kurtit, kurse vetë lideri vetëvendosjes Albin Kurti kemi mësuar se ka hyrë nga dera tjetër e kuvendit, por që asaj pra nuk ka planuar të flasë para mediave. Ajo që e kemi ditur është se ai do ta zhvillojë një takim me deputetët e minoriteteve jo serb, të cilët kanë pasur kërkesa ekstra për një post ministror shtesë dhe të cilët kanë thënë se nëse realizojnë këto kërkesat e tyre, atëherë do të japin mbështetje qeverisë së Albin Kurtit. Por çdo gjë ne do të vazhdojmë të jemi këtu dhe do t'ju mbajmë të informuar, po ju lëm të shoqëruar me pamjet ku po vazhdojnë të vinë edhe zyrtarë dhe të partive, por edhe përfaqësues nga korri diplomatik. Jam faleminderit për të gjitha këto, ne prapë do të rilidhemi pasi që sot studio Hapur është ekskluzivisht e kushtuar për seancën e kuvendit për krimin e qeverisë së re. Besiani e potencoi çështjen se para deputetëve të kuvendit të Kosovës, të cilët kanë edhe obligim ardhen e tyre dhe ta votojnë ose ta mos votojnë në krimin e qeverisë, por që të jenë në seancë, kanë ardhur shefja e BE-s dhe ambasadorët e Quintit. Çfarë lë kjo për të dëshiruar? Çfarë pasqyrë është kjo para botës? Kanë ardhur ata që vazhdimisht kanë kriju formimin e qeverisë, po edhe respektimin e rezultatit zgjedhor, por ne ku jemi? Cilin ata kanë lexuar si rezultat për ndryshim. Dhe ndryshimi është në nënkuptu në qeveri Vjosa Osmani dhe Albin Kurti. Këta dy janë ndryshimi. Se për ndryshim s'ka asnjë lloj ndryshimi tjetër që në gjithë njerëz që kanë qenë këtu në këtë skenë, po ndryshimi në qeverisje këta dy persona. Këta kanë morë votat kryesore edhe në vetëvendosje edhe në lidhjen demokratike të Kosovës. Këta ambasadorë disciplinuar gjithmonë kanë ardhur, janë veç sot që kanë ardhur, po shpesh kanë ardhur, kanë ngel vetën, edhe më përpara kjo ka ndodhur, edhe janë përzi sa kanë mujt në përbërjet qeveritare, edhe janë përzi sa kanë mujt në emrimet edhe zgjedhjet e funksionarëve tjerë, përfshi disa herë presidentin e Kosovës, siç e dini janë bërë tema e çështje kushtetuese, tjera. Tani këto vonesat e vogla të këtyre deputetëve janë vonesa që shpejti edhe i harrojmë, sepse ata po regjistrohen për seancën e sotme, mund të ketë ndonjë konsultim përfundimtar në mjet partive qeveritare dhe ndonjërit nga përfaqësuesit e bakicave etnike, bashkive etnike këtu në Kosovë, po nuk mendoj që janë larg numri 61, përveç nëse ka kërësi të kiametit i brenda ndonjë partije, në një pakënaqësi e çastit. Sepse këto dy partije kanë pas edhe një votën e egjiptiane që ngrit në 58 numrin e votave të LDK-s dhe të vetëvendosjes dhe thjesht ju ngelin vetëm edhe 3 vota, cilat unë mendoj që i kanë. Kur jemi të çështja e votave, ende pushihet se salla është zbrazë e kuvendit të Kosovës, aty ku dhe do duaj që votohej qeveria. Haradinaj ka bërë të ditur përmes një mesazhi se nuk do t'ja dorëzoj detyrën me ceremoni zyrtare zotrit Kurti, pasi që sipas i gjendrit larg, por ose do t'ja delegoj përmes ndonjë zyrtarit të tij ose përmes telefonit. Dhe ç'do të thotë kjo? Nuk ka nevojë Ramushi me rënë këtë nivel. Pavarësisht sjelljes dikujt ose hidhrimeve të çastit. Ai ka dhënë ndërheqje
duke u thyrë në një nivel digniteti dhe le ta mban tani deri në fund, po në fundit kjo nuk paraqet ndonjë pengesë për fillimin e punës kryeministrit të ri. Po nuk po m'pëlqen nëse ka thënë kështu, unë nuk e kam lexuar, po s'po m'pëlqen. Ta dëgjoj nga ai s'po m'pëlqen. E ka shkruar përmes rrjeteve sociale. Nëse e ka thënë ai, atëherë është zyrtare, sigurisht ta dërgoj një shkresë zyrtare dikon, po nuk po m'pëlqen kjo. Ne duhet ta ngrisim nivelin e kulturës politike më lart se sa që e kemi dhe të mos i bëjmë gabimet që i ka bërë shoku im Albin Kurti. Kur jemi të gabimet, kur jemi të ngritja e nivelit, kur jemi të pjekuria politike, kemi parë emra në listën e LDK-s për sektorët, do të thotë për ministritë të ndara, ka emra të cilët kanë qenë në ministritë e kaluara dhe siç është potencuar edhe nga mediat, edhe nga publicistët, edhe nga njerëz që e njohin mirë spektrin politik. Nuk kanë dhënë rezultate të lakmueshme që ata përsëri të drejtojnë dikasteret të tjera. Për shembull, zonja Hikmet Bajrami që tjetë pjesë e Ministrisë së Arsimit. Po ndërlidhëm këto enkas të kjo çështje dhe të ky emër për shkak se Ministria e Arsimit her pas here ka pas ministra të cilët e kanë ngulfatur aspektin e arsimit. Ju jeni edhe profesor universitar dhe keni parë se në çfarë niveli ka ardhur rinia jonë dhe në çfarë edukimi mund të themi pas diplomimit mund të përfaqësohemi në institucione dhe në pozitat menaxheriale. Që është e vërteta, Ministrinë e Arsimit, Lidhja Demokratike ka shumë për qef moti dhe ka udhëheq për një kohë gjatë derisa ka marrë në drejtim Partia Demokratike e Kosovës dhe ka filluar atë mandatin e parë, ka pas shumë ndryshime, por vetëm të parën, jo më tutje. Çështjet e arsimit janë çështje kritike, pothuajse të ndjeshme sa çështjet e ushtrisë në një shtet normal. Unë nuk besoj që mund të vi, domethënë, situatat që Hikmet Bajrami të jetë më dobët se sa ministri aktual, ose nga ndonjëri prej paraardhësve tjerë në drejtimin e Ministrisë së Arsimit. Ajo është të grupin e njëjtë, cilët janë të zëshëm dhe bukurinaxhor, emocional, po janë edhe strikt, janë edhe këmbgulës principiell, nga pak edhe fanatik të statistikave dhe analizës kritike që ata shpesh jo kanë bërë ngjarjeve ose zhvillimeve. Ajo ka qenë në fushë të ekonomisë, sa mbaj mend pak më shumë e zeshme dhe jo në këtë fushë, po nuk mendoj që Hikmet Bajrami do të jetë mbrapa ose më dobë se sa ministri aktual. Fare nuk mendoj. Zotri Ameti pas ka dhënë një reagim në Twitter ku ka thënë se është shtrëmbrim i vullnetit të qytetarëve ky koalicion. Ç'do të thotë kjo, Shpend Ameti? Shtrëmbrim i vullnetit? Po. Jo, s'është shtrëmbrim. Ekskluzivisht kështu e ka thënë. Jo, s'bën ashtu. Kështu është votu, kështu është ditë, kështu është prit. Kështu e kanë prit edhe parti tjera, kështu e kanë prit qytetarë, kështu e kanë prit ne, ai vetë besoj nëse është i saktë. Gazeta Express e ka potencuar këtë pak minuta më parë pasi që ai në Twitter e ka thënë. Jo, nëse e ka thonë kontekstin LDK vetëvendosur, nuk është shtrëmbrim sepse vullneti ka qenë ky, që këto dy parti të qeverisin. Nuk është shtrëmbrim. Por i kthehemi te emrat e ministrave. Zotri Agim Veliu është përmendur që do të jetë ministër i punëve të brendshme. A do të thotë kjo që tani do të kemi zgjedhje në komunën e Podujevës? Patjetër që po, zgjedhjet e jashtëzakonshme quhen këto sipas ligjeve tona. Dhe është mboll të lagje madhe për llapjan. Nëse është në pjesë e pazareve ose e kombinimeve, ta jap këto nëse më jep një komunë ose nëse lëshon një komunë, kështu me radhë. Shpresoj që të mos jetë ashtu, po pa nevojshëm po shkon Besiona në zgjedhjet e jashtëzakonshme. Krejtësisht pa nevojshëm, sepse Agim Veliu do të bëjë vonë për një pozitë qeveritare edhe më vonë, po pikërisht marrja e Ministrisë së Punëve të Brendshme, ndoshta e ushqen karakterin e tij më shumë si tingullim, po nuk është ajo që ai po e mendon. Nuk është ajo ministria që ai po e mendon ose disa tjerë që e kanë menduar që ministrinë më të përshtatshme kështu me radhë. Fare s'është që ajo të jetë më e përshtatshme, duhet ndryshuar kushtetuta, duhet ndryshuar shumë ligje në Kosovë, ta bëjnë më efikase sipas aty në parametrave parapsikologjik që ata i kanë në kokë,
ose perceptimeve për Ministrinë e Punëve të Brendshme. Është e dhënshme, po patjetër që nëse ai hyn në post ekzekutiv qeveritar, patjetër që do të shkon në zgjedhje komuna e Besjanës. Shkodëjeva. Kur jemi te citimi siç e bëra të shpërndamëtit, kërkoj falje sepse ai kam parë në largësi, ka thënë se çdo koalicion tjetër që do të bëjë, do të ishte shtrëmbrim i vullnetit të qytetarëve të Kosovës. Kështu që në lidhje live edhe këto mund të ndodhin. Faleminderit që e saktove, sepse më shumë çudi se s'kishte logjik ta thotë shpendej këtë që u thakt. Kur jemi të emrat Lidhja Demokratike e Kosovës e ka potencuar edhe emrin e Besjan Mustafës si ministër i bujqësisë. Ju thatë më herët se të gjithë ministrat, po thuaj se të gjithë, një pjesë e spektrit politik janë me përvojë zero. Si do të udhëhiqet Ministria e Bujqësisë pasi që ajo është një dikaster i cili ne e dim degradimin e tokave bujqësore, çështjen e ambientit, çështjen e ajrit që ndërlidhen, sa do të është fleksibil në këtë çështje? Më vjen shumë keq që këtë ministri se ka dosh kërkosh për 20 vite në Kosovë. Një shumë keq. Kanë pasi në çmim dhe shpesh për heqje qafe, po kanë thonë pakicave ose serbëve. Jemi sinqert, është gabim i madh. Unë e di që situata ka ndryshuar shumë në sektorët e ekonomisë dhe sektorët e tjerë, po në libra e kom pas që dikur në atë krahinën autonome të Kosovës, kaq sa marrim sot nga doganat kemi marrë nga bujqësia. Do të thotë 60 e diçka % e buxhetit të Kosovës, dikur është mbushur nga bujqësia, sot mbushet nga dogana dhe bujqësinë e kemi bandash krejtësisht. Ky Besjan Mustafa s'ka ngrati kur farë përvojën këtë farë fushë të bujqësisë, po do të thotë që nuk përshtatet me qeverisjen e këtë ministri dhe i shpijem për para, nuk duhet paragjykojmë që në start nuk kam një simpati për këtë si djalëri, si person, si i biri i Gjemal Mustafës, kështu me radhë, po ku e di që kur shkon zgjedh ky Blerand Stavileci, ministri i bujqësisë, na Iman Loku i thoshte se dinas që duket lopa, sepse lopën e ka po vetëm në ato çokoladat Milka, kështu me radhë. Është kjo do të shkon te këtij, po unë nuk dëshira me banalizu deri në këtë pikpamje. U çudita kur e pasha me ti, nëse është e vërtet. Ai ka qenë më i përshtatshëm ndoshta për ndonjë dikaster tjetër, po pa e paragjyku, pa e provu. Nuk është mirë edhe që ta gjykojmë që në të rastit dështum. Po, puna. Kur jemi të emrat edhe Anton Quni, është përmendur që do t'jetë pjesë e qeverisjes, gjithësisht e Ministrisë së Mbrojtjes. A do të thotë që LDK-ja për kaq vite sa ka thënë se sidomos në emisionin 10 minuta të vitit e kaluar ku ka qenë mësaferimi me Beg Berishën, ka thënë se vrasjet e pas luftës do të hetohen. A presim që kjo të ndodhë prej personit kompetent, i cili gjithmonë në seanca ka Ministria e Mbrojtjes nuk është për këtë. Është Ministria e Punëve të Brendshme në fakt. Po për është ndërlidhur me këtë. Dhe Ministria e Drejtësisë, po në fund është çështje e prokurorisë. Janë dikastere zinxhirore. Asnjë në siç. Është çështje e prokurorisë, policisë, organeve të tjera hetimore, të cilat jo në mënyrë direkte i drejton qeveria. Sa është idenë sot Quni për Ministrinë e Mbrojtjes? Për Ministrinë e Mbrojtjes ai s'ke pas ku e çon ato. Tjetër kom pas çaty sepse ai thirret në këto temat e ushtrisë. Tani se ka dërgon LDK-ja është çështje e tyre, më përpara ka qenë Haki Demolle, ka qenë ministër shumë i mirë, që ka lënë brest mirë edhe në publik, po edhe në kuadër të kabinetit, ku ai ka qenë ministër i mbrojtjes, tani është Rustem Berisha, pa është disa komente njerëzve që su pëlqen që tash i përshkon Rustem Berisha, apo vjen Anton Quni, edhe në fundin janë të njëjtë sepse kanë qenë pjesë e të njëjtës kalume, lidhen me kosharën që të dytë, ushtarak profesioniste kështu me radhë, po kam pa që ky është shumë grindavec, ky Anton Quni, dhe ka fituar mjaft vota duke u grind me lidert e Partisë Demokratike ose me vetë Hashim Thaqin, i cili gjithashtu e ka ofenduar shumë rënd.
thonë drejtën, një debat që ka qenë një komision parlamentar, i bashkobu e tjera, po shpresoj që këto i takojnë të kalumë dhe tani sillet me kulturën dhe pjekurin që i takon një ministri të përgjithshëm. Ndërka që është thënë se Lumir Abdigjiku do t'jetë ministri infrastrukturës dhe i planifikimit, edhe kjo është i ri në politik, a mund të presim rezultate pozitive sa i përket dikasterit? Kjo është në këto kuadrat e reja që i ka sjell Isa Mustafa dhe i ka bërë emra në lidhjen demokratike të Kosovës, janë një grup me 4-5 emrave është rinj. Lumir Abdigjiku në mbaj me nga kolumnët që i shundë dikur fushën e tij përkatëse. Nuk e di a është ministria më e përshtatshme për të, për profilin e tij, duke marrë parasysh edhe mungesën e qeverisjes. Edhe kjo është me kilometrazh zero për sa i përket qeverisjes. Po nga dikon duhet fillohet. Dhe le ta fillon këtu. Si profil teorik është një nga ata më të mirë që i ka lidhja demokratike e Kosovës, për të mos thënë një nga më të mirë që mund të bëhen në skenën publike të Kosovës në të ardhmen. Nëse ndryshon disa nga sjelljet e tij në qasje ndaj kundërshtarëve edhe tempit me cilin ai e thot shpesh pajtohem me të. Ne tani kemi konferencën e rinisë demokratike të cilën do ta ndjekëm të së vërtetës, për shkak se këto deklarata të cilat i dëgjuat dhe gjithë popullata përmes jush do t'i dëgjoj, nuk kanë qenë të montuara, por kanë qenë të vërteta të thëna nga dy liderët dhe nga eksponent kryesor të dy partive politike, të cilat të gjitha parimet e vendosura kundër njëra tjetrës i shkelen vetëm dhe vetëm për ta bërë një koalicion i cili është koalicion totalisht i zorit dhe është pa kjo punë. Ne sot jemi këtu në këtë aksion simbolik vetëm për ta thënë vërtetën, nuk jemi kundër kërkuj, jemi për Kosovën. Kosova është arsyeja kryesore pse ne merremi me politikë dhe pse ne jemi aktivist politik, dhe Kosova është arsyeja kryesore pse jemi në Partinë Demokratike të Kosovës, partia e cila e ka liru këtë vend, njerëzit e saj e kanë liru këtë vend, e kanë pavarësuar dhe jemi këtu ku jemi. Përmes këtij aksioni simbolik ne dëshirojmë ta përqojmë të vërtetën e plotë tek qytetarët e Republikës Kosovës dhe tek bashkëpunëtorët tonë, dhe kjo domethënë është vetëm fillimi i të vërtetave të thëna, të cilat do të thuhen vazhdimisht tash e tutje. Partitë kanë fitu shumicën parlamentare. Është koalicion i zorit për shkak se nga pretendimi se do të bëhet për 72 deri në 100 orë, sot jemi diku në orën 2700 kanë shkuar nga i pretendim. Dhe kjo është totalisht koalicion i zorit. Ne jemi pro interesit qytetarë ashtu që kemi qenë gjithmonë, jemi afër qytetarëve dhe bashkëpunëtorëve tonë, dhe aksionet e së vërtetave do të vazhdojnë nga sot e tutje gjithmonë. Po, ne në 123 pranimi kapitullimit dhe okupimit ishte paku me 10 vjet. Pasi që na trajtojnë. Ne po am reagimet e rinisë demokratike të Kosovës si publicist dhe njohës i mirë i çështjes politike. Si e komenton këtë? Reagim normal, nuk e prita, po përsa kur që këta nuk i bëjnë gabimet e ishave, është mirë, është shëndet për demokracinë. Nëse zgjedhin që të përdorin të njëjtën dhunë që ka përdorur vetëvendosja më përpara, gabojnë shumë, dhe unë e di që këta këtë nuk do ta bëjnë asnjëherë, sepse kemi parë sjellje shumë dinjitoze që nga nota e shpalljes së rezultateve të zgjedhjeve 6 tetorit të Partisë Demokratike, të AK-s edhe të Nismes, sidomos të Partisë Demokratike që menjëherë pranon rezultatin e zgjedhjeve dhe u deklaruan qartë shkojmë në opozitë. Dhe që nga ajo ditë deri sot me asnjë veprim nuk kanë bërë asgjë që ti thuash ja, një opozitë destruktive, ose një opozitë që imiton, ose që e kthen me të njëjtën monedhë sjelljen politike ashtu siç tjerët kanë bërë. Unë nuk kam dëshirë me pa një opozitë të dhunshme.
fare hiç, kanë dëshirë me pa një pozitë normale, qetë, dinjitoze, dhe që e shfrytëzon rastin ideal për të reformuar vetveten dhe për të përgatitur për qeverisjen e ardhshme, me kuadro më të mira se sa që i kemi pa. Siç po shihet në pamje, ka vetëm disa deputet të lëvizjes vetëvendosje në seancë, e cila është vënuar për pothuajse për afër gjysore dhe për të parë se çfarë po ndodh atje, do të lidhemi me kolegen Artjana Matoshi. Atëherë shqipojnë, po tashmë kanë kaluar rreth 25 minuta prej kur është dashur të nisë seanca për votimin e kabinetit të ri qeveritar, por në fakt ende salla ku do të mbahet kjo seancë nuk është mbushur nga ligjvënësit. Kemi vetëm disa nga deputetët e lëvizjes vetëvendosje dhe të LDK-s që tashmë kanë ardhur në seancë, kanë ardhur edhe disa nga deputetët e AK-s, por nuk kanë ardhur ende deputetët e PDK-s, koalicionit nisma AKR, dhe me sa kemi parë nuk kanë ardhur ende as minoritetet, ndërkaq nuk dim cilat janë arsyet e këtyre vonesave, siç e thash edhe në lidhjen paraprake, e kemi pak të kufizuar lëvizjen për shkak të numrit jashtëzakonisht të madh të mediave që po e mbulojnë këtë seancë, ndërkaq bëjmë të ditur që ne po presim këtu për të parë se kur do të filloj seanca, ndërkaq tashmë ka nisur të vinë edhe mysafirët të cilët do të marrin pjesë në këtë seancë. Tashmë ka ardhur edhe ambasadori amerikan këtu në Kosovë, Filip Kosnet, kanë ardhur edhe prindrit e aktivistit të ndjerë Astrid Dehari, kanë ardhur edhe disa nga kryetarët e komunave që vinë nga lëvizja vetëvendosje, tashmë është parë kryetari i Prizrenit, Mitaher Haskuka, i cili ka mbritur këtu në kuvend, dhe ka ardhur edhe kryetari i Mitrovicës së Jugut, Agim Batiri, të cilët do ndjekin si musafir këtë seancë ku pritet të votohet qeveria e re, dhe nga sot mund të nisë të krijohen të gjitha institucionet e vendit pas koalicionit lëvizja vetëvendosje me LDK-n, por të shohim tashmë ka nisur më shumë të vinë në numër më të madh deputetët, por ende nuk janë parë disa deputetët opozitar, siç e thash, nga Partia Demokratike e Kosovës, përderisa jashtë Rinia Demokratike po proteston, deputetët e zgjedhur të PDK-s ende nuk po marrin pjesë këtu në seancë, ndërkaq edhe nga Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës kemi vetëm 3-4 deputetë të cilët kanë ardhur tashmë këtu. Në numër më të madh kemi ata të lëvizjes vetëvendosje që tashmë kanë zënë ulset e tyre këtu në kuvend. Atëherë shqipojnë, ne kaq kemi një herë për një herë nga këtu dhe për gjithçka do t'ju mbajmë të informuar. Artjan, të falenderojmë për korreksin dhe për të gjitha këto informacione që ndatë për shikuesit tanë. Zotri Mavraj, Palekaj pas ka potencuar pak me herët çështjen e dorëzimit, mos dorëzimit të mandatit nga ana Haradinaj për shkak se ai ndodhet në lutjet e mëngjesit. A do të thotë ky një refleksion i cili në pamundësi të mosardhës edhe duhet ta bëjnë në këtë formë? Mira, është arsyetim tjetër, por do të thotë se duhet sot me ja dorëzu mandatin. Mund të presim. Mund presim edhe në një ditë tjetër zyrtarisht, sepse i dorëzohet libri, në fakt, i punëve. Deri atëherë këta kanë mundësi me skivu kohën, po s'është e domosdoshme në fundit. Mendova që është çështje e refuzimit ose e skivimit, dhe nuk më pëlqej nga ona e Ramushit që të ishte ashtu, nëse është atje, dakord, është një arsyetim i qëndrueshëm. Kur jemi të kjo çështje, edhe deputeti nga Komiteti Egjiptas, Veton Berisha, ka thënë se do ta votojë qeverinë, por me një kusht që t'i besohet një përgjegjësi në ministri, ekskluzivisht të një ministria 13, siç e pas ka cekur ai. Është mësu tash edhe ky me kërkesa, sepse ishe tjerët, është ky që është ofruar në fillim, dhe që bëhet pjesë e grupit parlamentar dhe vetëvendosjes, nëse nuk jam duke e përzi me një egjiptas tjetër, po më duket që ky është që pas shku me atë stollojnë tek Albinin në fillim. Dhe nuk shprit që prej votës ti të vetme të dështoj ky votim i sotëm dhe të shkojmë në një situatë dramatike për
shkak të votës së tij. Nuk e pres këto, po pres që ta gjejnë pajtim, ta votojnë qeverinë dhe në fundit mund të negociohet edhe më tutje edhe pas votimit për ndonjë ndryshim eventual. S'është domosdoshme që të votohet i tërë kabineti sot. Ndërkaq, AK-ja ka thënë se nuk do ta votoj. Çfarë roli mund të jetë ky në këtë rast? Askush nga opozita nuk e ka ndërmend, dhe nisma ka qenë e qartë që nuk e voton, edhe Partia Demokratike e Kosovës edhe AK-ja dakord s'është kjo risi, po nuk besoj që e bojkotojnë seancën në fund me një prani i tyne nuk humbin kur gjë heq, thjesht është moment solem që jep një shembull, një pasqyrë tjetër, një kulturë më të pranueshme politike nga ana e tyre, edhe një manifestim i qytetërimit të Kosovës, sepse si jemi thjesht fise të hasmura që mos i shkojmë tjetrit momentet që ai i ka të lumtura ose që i ka pika shënimi në karrierën e tyre. Ata duhet shkojnë, votojnë se votojnë, është çështje e tyre, po është mirë që të jenë të pranishëm, edhe qysh sot, dakord, ata po fillojnë me tregu që do të jeni opozitë relativisht serioze në të ardhmen dhe pres që të jetë e tillë në të ardhmen, por pa logjikat e bojkotimit edhe pa ato që i kemi pas sa vite këtu dhe nuk kanë pëlqy kur për asnjë sekond. Për asnjë sekond. Si komentohet çështja e shkuarjes në opozitë e tërë spektrit politik krau të luftës? Ç'do të thotë kjo? Kjo do të thotë që këta kanë nevojë që të përmirësohen, që të pushojnë, që të reformohen dhe të sjellin emra të rinj në skenën publike të Kosovës, të sjellin emra të rinj në skenën publike të Kosovës, sepse kështu ka bërë Lidhja Demokratike e Kosovës. Këta duhet bëjnë 2 herë më shumë se sa Lidhja Demokratike e Kosovës dhe të shohim liderët e së ardhmes. Njerëz jemi dhe shpenzohemi, konsumohemi, po shtetin na konsumon, na lodh, na dërmon, por na bën edhe monotone me qëndrim të gjatë në pushtet. Është kohë e përshtatshme që të trija këto parti që po i quhen të luftës të i kthehen vetvetes dhe të reformohen, po edhe dëshmojnë një opozitarizëm me logjik shtetformuese. Kur jemi të kjo çështje, po shihet se disa nga deputetët kanë filluar edhe të vinë, por ende nuk po shihet një frymë që do të fillojë një seancë e tillë. Pse këto vonesa? Ç'do të thotë kjo? Çfarë mesazhi ne mund të japim opinionit me mos një refleksion të qartë? Jep opinionet tash vetë fakti i zgjerimit të numrit të ministrive, rritja nga 12 në 15 ministri i lasdron disa faktorë politikë, cilët e shfrytëzojnë rastin me kërku shumë e ma shumë, po kjo është normale me ndodhë edhe brenda subjekteve politike, qoftë vetëvendosjes, qoftë Lidhjes Demokratike të Kosovës, po të rritën kërkesat, rritën ambicjet, sepse secili grup pretendon që është më i fortë se grupi tjetër atje që ka rival për brenda, dhe shpesh rivaliteti i brendshëm është më i hashëm se sa rivaliteti i jashtëm. Kemi pas raste të tilla. Po më duket që pa nevojë kanë llastu disa elemente politike që tani shfrytëzojnë rastin me kërku favore qeveritare përpara se ta japin votën, sepse e dinë që pasi të japet vota është pak ma problem me Albin Kurtin me negociu, nuk mund të presin më shumë pas votimit. Ramiz Ladrovci i PDK-s ka thënë se po të ishte deputet do ta votonte qeverinë Kurti. A mund të kishin prit një gjë të tillë? Po, pse jo? Nuk është ai vetëm ka pas edhe deklarime të tjera. Po këta që janë deputatë kanë maleta thonë këta. Kur vjen çështja tek votimi konkret, pastaj është pak vështirë mu ndapi i grupit. Sepse unë me asaj një shumë prej tyre i kam shok gjitha partitë e vetëvendosur, po edhe Partinë Demokratike të Kosovës, të nisma, të AK-ja, e di që zotisht aq kiamet me votu këtë qeveri, po është pak problem u nda prej grupit, etiketim për grupit. Kur po marrin vendime forumet partijake, pastaj po i bëjnë rigjide,
edhe veprimet e tyne po kurzohen nga vendimet partijake, gjë që s'do duhen se cilin rast, sepse ka pas një deklarim ma përpara që nëse për një vot vjen pyetje formimi i qeverisë kurtit, Partia Demokratike e Kosovës do ta voton atë, nëse s'ka bëjë sene ka pas thënë si deklarim të Kadri Veselit, ashtu disi. Po kanë kalu shumë kohë dhe kanë ndryshuar shumë qëndrime, qoftë vendosja, qoftë LDK-ja, qoftë emra të tjerë publik që po përmenden tani për shfaqet kryetari i komunës Drenase që po thotë një gjë të tillë, po është momenti që nëse sheh që po dështon atëherë dakord të lutni kolegë nga Partia Demokratike e Kosovës që mos dështon për një vot. Ndërkaq që deputeti Armen Zemaj nga LDK-ja ka thënë se sot po pritet që t'i kthehet dinjiteti qytetarëve, atë që e kanë besuar me 6 tetor. Ndërkaq zotri Kurti është duke regjistruar tani për tani. Po, Armen Zemaj është i ngarkum bukur shumë, kam pa shumë deklarime tina në parlament ose në për studio televizive, dhe ai s'është i vetmi që mendon që Kosovës po i kthehet dinjiteti, sepse për ta dinjitet është thjesht zhdukja nga skena e çdo gjurmë të ushtrisë qeverimtare të Kosovës, në fakt liderëve të tyre. Dhe në këtë plan shumë prej tyre, shumë njerëz, jo vetëm ai mendojnë kështu që i kthemi dinjitetit, po do duhet që t'jem pak ma të matëm këta njerëz me këto kthime të dinjitetit, sepse bën një 500 herë që Kosovës ju kthyj dinjiteti, kush po vjen në qeveri po thotë që po i kthehet dinjiteti, kush po rrëzohet po thotë që erdhe zeza për Kosovën kryesore, thjesht po ndodh një proces normal në skenën e Kosovës, po bëhet një ndrim normal i pushtetit, po ndryshim i vogël, që t'jemi sinqer, ndryshim i vogël, vetëm ndryshim është ardha e Albinit në krye të qeverisë, sepse këto forca tjera politike, disa nga këta njerëz ose i kemi provu ma përpara, ose nuk presim shumë nga ta, sepse thjesht nuk kanë përvojë. Nëse kjo është kthim i dinjitetit të Kosovës, ne duhet pyesim se çfarë dinjiteti ka pas Kosova në gjithë ato vite ku partia e tij ka qenë në pushtet non-stop, qoftë në pushtetin e UNMIK-ut, Uleksit ose Republikës Kosovës deri sot. Pasi që po presim që të mbohet seanca plenare, pothuaj se janë duke arritur deputetët her pas here, çdo të thotë kjo në përndrimin e ulseve në kuvend. Sa do ta kenë vështirë partitë që kanë qeverisur me vendin për dekada që t'jenë tani në opozitë? S'do t'jetë fare vështirë hiç, ka qenë nevojshme që t'jem sinqer se përmendëm disa herë. Nëse po don që unë ta qartësoj pozicionin tim, po qartësoj tani. Kur është ofru përfundimi i mandatit dytë Partisë Demokratike të Kosovës, kam qenë një i flakt, po shumë i sinqert, i qëndrimit në opozit Partisë Demokratike të Kosovës, edhe pse vetme i mundte që të gjitha partitë bashkë, Partia Demokratike e Kosovës. Isha kundër mandatit të tretë atëherë, për shkak se 2 mandate ishin pak, por 3 ishin shumë, dhe u bënë shumë. Në mandati i tretë, pastaj i shkoj krejtësisht i sa Mustafës, pas atij rrëthimit që ju bëha e koha e Lanit, e Vlanit, e kështu me radhë, ndërsa i katërt i shkoj tek Ramosh Haradinaj dhe faturën kryesore e pagun vetë Partia Demokratike e Kosovës. Është koha, është momenti që kjo parti të qëndrojë në opozit, të luajë rol dinjitoz, të jetë të qetë, mos i bëj gabime që i kanë bërë tjetë, mos përdor kurrë dhunë, dhe të përkrahë gjithçka që është e mirë për shtetin e Kosovës. Mos i bojkotoj seancat ku vendoset për ligje kritike të rëndësishme për shtetin e Kosovës, sepse nuk humb por fiton simpati të qytetarëve. Ne po shohim pamje nga seanca e cila do të mbahet, për më shumë detaje të cilat do të na i ofrojë kolegja Artiana Matoshi. Artian, çfarë po ndodh atje pasi që po shihet që shumica e deputetëve nga partitë shqiptare janë aty, mirë po minoritetet çfarë po ndodh?
Po shqipojnë, atëherë tashmë kanë hyrë në sallën ku do të mbahet seanca e kuvendit shumica e deputetëve të partive shqiptare, pra këtu ka ardhur edhe mandatari për kryeministër, zoti Albin Kurti, ndërkaq Glauk Kunjufca ka zënë vendin e kryeparlamentarit, post ky i cili pas formimit të qeverisë nuk do ta mbajë më, sepse pas emërimit si ministër i punëve të jashtme i Republikës së Kosovës, vendin e tij do ta zënë kryetaria e LDK-s Vjosa Osmani, e cila dhe ajo tashmë është këtu në sallën e seancave plenare të kuvendit. Tashmë ka arritur këtu edhe Partia Demokratike e Kosovës, ata të Aleancës për Ardhmërinë e Kosovës, kanë ardhur shumica e deputetëve të LDK-s, mirë po ende nuk kanë ardhur këtu deputetët e minoriteteve, si ata të minoritetit serb, si ata jo serb, ende nuk janë parë në hapësirat e kuvendit, nuk i kemi parë as jashtë sallës, ende të shohim nëse ata do të marrin pjesë në listën serbe. Tashmë kanë bërë të ditur që nuk do ta votojnë qeverinë Kurti, ndërkaq minoritetet tjera e kanë lënë opsionale nëse ju plotësohen kërkesat e tyre. Tashmë vendin si deputet e ka zënë edhe ish kryeparlamentari Kadri Veseli, i cili tashmë do ta mbajë postin e deputetit, kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, pra, dhe kemi këtu shumicën e deputetëve, në fakt shqipojnë tash e pash që deputetët e minoriteteve të tjera, tashmë shumica e tyre kanë ardhur në seancë dhe kanë mbetur vetëm lista serbe të vi, dhe të shohim pritet që pas pak të nisë seanca për votimin e kabinetit të ri qeveritar. Kujtojmë edhe njëherë që në seancë po marrin pjesë edhe disa nga ambasadorët e vendeve mike të Kosovës. Atëherë po fillon seanca dhe ju lëm me pamjet nga seanca ku do të votohet qeveria.